Topi bukur për Dorjevin, do shojmë Dorjevin, edhe më te ai ka barazuar. Jo, në rjedh 1-1. Ljupço Dorjev. U krijuaj mazi që topi kaloi mbi. Topi bukur për Dorjevin, do shojmë Dorjevin, edhe më te ai ka barazuar. Jo, në rjedh 1-1. Ljupço Dorjev. U krijuaj mazi që topi kaloi mbi. Travers, por, ka gjetur cepin e rjetës.